ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وكبر الله تكبيرا. Shumë dashur vëllezër, shumë çmuara nana dhe motra, besimtarë të respektuar, I dashur populli I këtij vendi, ju që jeni këtu, ata që kanë shkuar tek Zoti, ata që priten të vinë këtu dhe ne që pritet të shkojmë tek Zoti. Do të falni. Jo më pas shumë kohë, po pas sa të them ata, lavdit Mallit Zot, falërim pa kufi dhe pa fund Mallit Zot, që na thili dhe na mlodhi, na ftoi dhe na mundsoi, na bashkoi dhe na vllazëroi, një vend shenjtë nga Ademi deri në Kiamet, në shtëpitë e askujt dhe asnjë profeti. Në vend adhurime dhe në shtëpinë e vet, në xhamin e tij si në çdo vend botës. Na ftoi në një ditë veçantë, në një orë po kaq veçantë. Po më shumë sa kaq të gjitha bashkë, na ftoi në njerëz shumë veçantë. Na ka thirrë në sofrën hyjnore, na ka thirrë në sofrën e vet. Na ka thirrë njerëz me zemër, na ka thirrë njerëz me shpirt, në ditën më të parë. Në ditën më madhështore, në ditën më të pasërënësueshme, në ditën gjithmonë të kërkueshme, në ditën e Bajramit të madh, në ditën e gëzimit të madh, në ditën e vllazimit po kaq të madh, në ditën e dëshmisë po kaq të madhe, me dëshmitar shumë të mëdhenj, të rinj dhe të vjetër, burra dhe gra, nana dhe motra, gjithë pa përjashtim, në një moment kaq të shenjtë dhe të shtrenjtë, në ditën kur gjithë secili prej jush që I premtuam se ta agjërojnë, e mbajtëm, pa hyrë askush tek tjetri, pa ndërhyrë askush tek tjetri, pa imponu askush tek tjetri, po vetëm se ju bindëm. Dole hana, apo oficializu se erdhi Ramazani, gjithë bashkë, dhe ata të moshës madhore, dhe ata fëminore, po dhe shumë të smur, po dhe të pamundur, po dhe ata cilë ndoshta viti nuk do t'i gjej, apo dhe ata cilë dhe kishë për herë parë të vit, ju bindën një urdhri, një shkrimi dhe një fjale, një dëshmije dhe një kërkese të asnjë fuqie tjetër, po vetëm Zotit, për ta agjëruar një Ramazan a 29 apo 30 dhe për shpresu ditën, orën dhe momentin e tillë ku jemi sot me ndryshimorësh gjithë muslimanët e botës, ku lind dhe ku perëndon, ku nuk I pengon dot as koronë dhe as shkatolloj tjetër me emra të mëdha apo të vegjël, por I bashkon një shpresë dhe një dritë dhe një ditë që I besojnë një Zoti që paçka se nuk e shohim, e dinë se është njësoj si ky diell, si kjo ditë, si
sigurisht me shumë drejt, si shumë kush për jush, unë njeva i për më mu, sepse, sigurisht që kjo botë është e përkoshme. Por, lutje më madhe që bani ju, i besoj kësaj, që banë qdo kush, aq sa mundësi dhe aq sa jetë jetë Zoti, është që të lëj një gjurë. Apo ndoshtë disa gjurë. Më shumë apo pak. Apo të ketë pas dika, që kur mos jetë më mbi tokë, dikush apo disa i qojnë një lutje, mos i qojnë kontën bankare, as parata, as i loj valute, as Poslodën, as ka Londra, Washingtoni, por aty ku janë, me se janë, mund t'i qojnë i Fatiha, i themin në gjuhë fetare, apo në shqipen tonë mrekullueshme, një lutje për të e për ata, për të gjithë për jashtim, ata që kanë shku me emër e pa emër, të rinj apo të vjetër, burra apo gra qofshin, e pasaversisht 15 viteve vintët do të fani sërish. Në shkallët e kësaj hyjbe, që nuk janë shkallët e dikuj, po janë shkallët ku janë gjithë profetët, po më shumë se ata, është gjithë kurore atyre. Jo ka që lakë, sa kemi zjatë ne, ndoshta 7 apo 5. Është gjithë Resulullah a.s. Shpresa jonë me lejnë e Zotit. Ai që edhe të bijës vetë, drejtu. Ja, Fatime, ka shumë nga tjë dhe Shqipëri, në gjitha një në botë. Ndoshta të sfet, bijës ati. Ja, Fatime, sigurisht që të i lutëm Zotit për ty, si për çdo pjesëtar të popullit tim. Por, mos e haro Zotin. Shpeso tek Zoti. Drejtoju Zotit sa e gjallë në jetë. Ndiq rrugën e atij, ndiq hapat e profetit dhe të babës tonë. Por jo të babës përpara, po profetit për ato. Nërsa ne, profetit ta shpion jetë dhe të prindërit tanë që janë apo që nuk janë. Faleminderit Zot që na mësove të arrijmë këtë ditë, të bashkohemi në këtë vend, thirrjes tënde mas një Ramazani, i cili është shumë i veçantë për agjëruesit dhe agjërueset. Nuk ka ndonjë portë parajs apo në xhenet që të ketë emrin porta e haxhilerëve, porta atyre që japin zekat, porta e familjesve të mëdhenj, porta atyre që falen shumë, porta atyre që shkojnë shpesh në haxh. Jo ka një portë nga 8 hyrjet e xhenetit që quhet Rayyan. E muslimanët nga Rayyan e përdorin këtë emër shpesh. Kjo porta Rayyan është porta e agjëruesve. Në atë portë nuk hyn kush tjetër me lejen e Zotit, vetëm agjëruesi. Atëria tjetër. A mosh minore, a finore, apo mosh e kaluar apo çfarë qoftë. Dhe këtë si ka hetë si hariq, e ka dhënë i Madhi Zot vetëm për agjëruesit. Andaj, i Madhi Zot, prandaj, cili ndo agjërues, qoftë dhe me 1 orë, qoftë dhe me 30 ditë, qoftë dhe me lavite plota, qoftë dhe sadaka i fitri, qoftë dhe me zekatin që mund të ketë dhënë dikush, qoftë dhe me gjithë adhurimin natën apo ditën, qoftë me pajtimin që mund të ketë bërë dikush me dikë që nuk ka shku 5 vite, 10 vite, nuk ka shku gjyshi, apo baba, është pajtu këtë Ramazan, e ka këtë port hapur, jo se të mund të hasha, por thot Resulullahi për më shumë sa kaq, thot i Madhi Zot Gjelle Shanu, se ka një port baraj xhenet për agjëruesit dhe agjërueset. Shumë dashur vëllezër, ditë e Bajramit janë ditët më të veçanta, ditët më madhështore, ditët më gazplota, ditët më të lumturume, se nuk ka një zotim që merr kushdo prej nesh pa dëshmi në askujt, po vetëm me Zotin dhe i thot po. Hyri hana e Ramazanit, pra muaj Ramazanit, vendosa të agjëroj. Qoftë edhe, ndoshta pak sa i smur,
apo ndoshta i pa mund, apo tjerë mëra. Çka do të thotë? Zemra e gjithë se kujt prej jush, vëllezër dhe motra të nderuara, është e lidhur me Zotin në mënyrë të pazgjishme, pa çka se në këtë botë të përkohshme, po nganjëherë duket si pafund, shumë e gjatë. Në këtë botë kalimtare, nganjëherë duket aq jetë gjatë sa që thua këtu, do të rrim të shtëpit apo rezidencat tona, në fshatrat apo qytetet tona, sigurisht që të hiqemi, apo ndoshta dhe gabojmë apo rrshqasim nga ata të cilët janë kriju bashkë me njerëzit, engjëjt dhe djajt. Zoti qofshin të madhëruar ashtu sikur që janë prej Zotit. Por ajo që e bën këtë Ramazan, ajo që e bën këtë adhurim, më për zemër, më vllazëror është bashkimi si asnjëherë tjetër. Jo në një ditë, jo në një kohë, jo në një orë siç është xumaja, apo disa minuta të faljes ditore. Jo, është një muaj i tar, 29 apo 30 ditë rastin tonë konkret dhe sot fytyrat e çdo agjëruesi dhe agjëruese janë njësoj si ajeti i Kuranit. Wujuhu yawma'idhin na'ima. Fytyrat e tyre janë të gëzuara, janë të hareshme, janë të lumturura. Njësoj, edhe ai që është 7 vjeç, edhe ai që është 77 vjeç, Maria apo me vjetër, burr apo grua, zoj apo zotni, të nderuar dhe të nderuara vëllezër besimtar. Sot nuk do të do pa përmend. Sigurisht, ai sa mahet bën, që shkur këta njerëz, ky popull, këta banor kanë zgjedhur Islamin për të gjithë ata të cilët kanë kalu. Zoti i mëshiroft, Zoti i nderoft, i lartësoj shpirtat e tyre dhe inshallah u caktoj xhenetin parajsën për vend qëndrim. Nësa ato që kanë lënë pas, Zoti i nderoft, i lartësoft botë dhe qofshin prej të mirëve se çdo Hazreti Ibrahimi, kur i lutet Malli Zot, e lanshin gjurmë, s'ka lipshin gjurmë për të mirë dhe shembull për të gjithë ata të cilët vijnë më pas. Ndërsa e gjitha, qoftë feja jonë, qoftë agjërimi jonë, qoftë këshillimi jonë, qoftë kritika juaj, qoftë kërkesat tuaja, qoftë komunikimi ynë, gjithçka që është në këtë muaj Ramazan apo brenda gjithë jetës tonë, është domethënie e një ajeti tjetër. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Feja, Islami është këshill për ata të cilët me vullnet të lirë, me dëshirë të lirë, pa asnjë imponim, pa asnjë presion, pa asnjë detyrim, e zgjedhin Zotin dhe Profetin, librin dhe xhamin e tjera me radhë. Kjo ditë dhe prezenca juaj këtu dhe kudo që janë muslimanët, këto dëshmon. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Pra, ta besimtarë dhe besimtare, këto agjëruese janë dëshmia edhe pa këtij ajeti, sepse këshillojnë njëri tjetrin, marrin njëri tjetrin, japim njëri tjetrin, pa çka bosha apo pa çka dielina. Se në fundit ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Vetëm me adhurim. Pra, kënaqësia e plotë shpirtërisht dhe fizikisht, thotë i Madhi Zot është vetëm me ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Vetëm me adhurim të Zotit ju mund qetësohi, mund gjini qetësi, mund jetoni në paqe. Ky adhurim nuk është vetëm burgosja apo të rinë në ditë të xhamia tona. Jo, xhamia është dhe në shtëpi, xhamia është dhe në rrugë, xhamia është dhe në bujqësi, xhamia është dhe në industri, sidomos edhe në tregti. Sidomos edhe në tregti. Nuk ka vend prasje kritik, ka vend për të prit kritika, por ka shumë vend për të thonë ajetin më përpara fadhakkir, të këshillojnë me dashamirësi, të këshillojnë me buzën gas, të këshillojnë me ëmbëlsi, por ta themi ato që gjejmë në Kur'an që për fatin e mirë është dhe shqipen tonë mrekullueshme, çka thotë? Peshorja, peshorja, peshorja. Pra ai grami që të përpiqesh me shkasi në fojza, apo me zotësi, apo me nuk di çka mund me nëjnë apo me njeriu apo njerëzit, dhe ja ha të drejtën, ja prek të drejtën, e ati madhi, qoftë buk, qoftë çka të qoftë. Besoni, njësoj fjalë për fjalë, shkroj për shkroj, si që përcakton e citon Kurani, është vetëm humbje, vetëm shkatrinja saj pasurie, vetëm pa gjumë 24 orë në 24.
Sepse drejtësia, jo vetëm këto, por në tërësi jetën e njerëzimit dhe muslimanëve që ati, është sikur sa jetë që i lexohet për çdo xhumë të premte në çdo vend botës ku ka qoftë dhe musliman. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, pjesa tjetër vazhdon me ajo çka është rëndësi. Inna Allaha ya'muru bil 'adl. Zoti me pa dyshim, shumë fuqishëm, shumë vendosmërisht kërkon dhe përcakton për ju drejtësinë. Drejtësia fillon qoftë me veten, qoftë me familjet vogla apo të mëdha, qoftë me fëmijët, qoftë me fëmijët që jetojnë prej vitesh apo prej shekujsh, qoftë me rreth mundjore e tjerë me radhë. Ndaj të gjitha ata cilët kanë kaluar nga kjo jetë, nga fillimet që mbahet në këtë trullë në këtë vend, Zoti i mëshiroft dhe i nderoft, i lartëson xhenetet Firdaus, po ashtu paqëndron dhe qofshin të kujtuar për breza e pasardhës. Shumë dashur vëllezër, po ashtu dëshiroj nga kjo ligjëratë e sotme me shumë dashamirësi dhe me shumë qëndërsi, për gjithë ata të cilët kanë shërbyer, që mbahen men apo nuk mbahen, hoxhallar apo mezi, që kanë ndërtuar apo kanë vënë gurni të qoftë të xhaminë e parë. Pra unë dhe referohem sot vetëm këtij populli përpara se ta mbyllë ligjëratën e timit të Baronit Madh, ata të cilët kanë shërbyer, pra hoxhallar mezin, që kanë vendosur qoftë dhe një gur, kanë thënë një fjalë të mirë për të ndërtuar xhamia atje apo këtu, kanë dhënë tokë apo kanë dhënë palas, kanë dhënë djes apo kanë dhënë mund, apo gjithçka tjetër pa haru dhe pa na shkalu asgjë. Ata të cilët kanë kaluar, Zoti i lartëson xhenet e larta vetëm kjo lutja jonë dhe ti kujtojmë herë pas herë pa haru, ndërsa ata të cilët janë jetë, Zoti va lesof jetesin këtu, i nderoft me të mirat e kësaj bote, me pasurinë e kësaj bote, dhe qofshin për atyre të cilët mirësitë e Zotit i jetojnë edhe këtu, edhe atje. Po ashtu, i lutem Madhi Zot, sikurse dhe çdo zemër dhe shpirti juaj që mbi këtë vend, mbi këtë popull, të vegjël dhe të rinj, djemë dhe vajza, pa dallim, as përkatësi, as gjini, as formim, Zot, vetëm të mbështet mbi ty fuqisë tone, madhështisë tone, lehtësisë tone, pasurisë tone, shpresës tek ti dhe na mbro, na ndihmo, na lartëso dhe na mundëso që të lëm pas sa do pak gjurmë për të mirët dhe me të mirët, njësoj si lutej edhe Hazreti Ibrahimi për të mirën e vet, për popullin e vet, ndërsa pas asaj përmes Kuranit dhe për gjithë njerëzimin. Shumë dashur vëllezër, sigurisht që po ashtu bashkë me përmendjen e tyre, dëshiroj që të gjithë bashku të themi amin lutjeve tona nga zemra dhe shpirtit për të gjithë ata, dietar, mendimtar, burra të kurth, burra shtetar, dietar cilët kanë kaluar kufijtë e Shqipërisë, jo në përfaqësim, por në dhënien e shembullit tyre si fetar dhe si qytetar para sa kanë qenë kohë, ata të cilët mbahen mend, qoftë filluar nga Mendjeurti dhe burri guzimtari i cili ka ngrit, ato të cilët sot ne e jetojmë në kohë paqe dhe tjerë, veri libra, gjithë dietarë dhe ulemat, gjithë alimit pa përjashtim, për tak tek ai i cili i vuri shpatat në një moshë që shumë pak prej jush është në moshën 7 vjeçare, për ta ringjallë, për ta ringrit, për t'i dhënë ndonjëherë jetë Islamit në emrin e Zotit, por me përpjekjen e robit, nuk zbresin nga qielli pa lejen e Zotit, por duhet mundi i gjithë kujt prej nesh për gjithçka që ka të bëjë me fenë, që ka të bëjë dhe me botën, që ka të bëjë dhe me tjetër me ahiretin. E kam fjalën për shpirtin e lartësuar të Hafiz Sabri Koçit, e pasi do të për gjithë dietarët, Zoti inshallah lartësoj shpirtin atyre dhe qofti kujtuar dhe lutjet e çdo muslimani dhe muslimane brez pas brezi, po ashtu dhe ju bashkë me mua qofshin inshallah për atyre të cilët i dërgojmë një fatiha, një lutje. Shumë dashur vëllezër, ky vend mban mend ato çka ka kaluar dhe çka ka përjetuar, por nuk di se çka do jetë nesër. Ndërsa për ne muslimanët, ndërsa për ne besimtarët dhe besimtarët pas një lloj dallimi ka një diçka të qartë. Ato çka ka vendosur Zoti nuk e ndalon askush, porse i madhi Zot ka zbrit profet cilët nuk janë më sot dhe nuk do të ketë më, ndërsa kanë lënë
qoftë prej Zotit, qoftë prej Resulullah dhe Lesa Muhammed Mustafas, ka lënë një libër të patjetërsueshëm, një libër kompletues, një libër i cili nuk ka nevojë për asgjë, askush nuk mund ta ndryshojë sa që mund mundohet, Kur'anin i cili është busulla për gjithë ne, me shqip apo pa shqip, me arabisht apo pa arabisht, busull e plot për orientimin e jetës, jo për të bërë të gjithë hoxhallar apo mendimtar apo dietar. Jo, absolutisht, përkundrazi. Vlen që të dëgjojmë këshillat e njëri tjetrit dhe të mund të respektojmë aq sa di prej fesë, prej besimit, prej Kur'anit dhe prej traditës të shkëlqyme të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndaj, përpara se ta mbyll të ligjërat të pashlyeshme, më vjen mirë që u shoh gjithë dhe këtu, Zoti si për çdo hyrje në xhami, dikush e mund ta marrë, dikush jo, dikush e haron, është e arsyeshme. Për çdo hyrje në xhami, dhe kur dalin nga ajo, hyrja me djathtën dhe dalja tjetër, themi kur dalin nga xhami, kudo qofshin, Zot na i shton radhët tona. Jo se numri është domethënie, jo se numri i madh është fuqia, jo se numri i madh vendos, jo se numri i madh i zgjidh çështjet. Jo. Kur themi na i shton radhët tona, do të thotë që dikush që është krahun tonë në xhami, sigurisht që i rreh zemra pak apo shumë për Zotin, për profetin, për fenë, për besimin, për të mirën e të gjithëve. Se në fundit, Zoti nuk ka nevojë as për pasurinë tona, as për të qenë murgjër në xhami, lidh në ditë 24 orë, as për të lidh për qabe, as për të lidh diku tjetër, apo as për ta marrë gjithë pasurinë që na ka dhënë. Ku kemi edhe çfarë s'kemi, ta shesim për hir të Zotit. Jo. Ummetul Wusta, popull i mesëm, popull i mesëm. Në qoftë pse thot populli, më vjen shumë mirë se sigurisht tradita dhe përvoja e popullit është mbështetur edhe në libra, por edhe në përvojën e vet. Po nuk pake ka ndil shtëpi, mos çon xhami. Çka do të thotë? Mos i hyjnë hak njerëzve të shtëpisë, ndoshta mund të kesh vetë babën, ndoshta mund të kesh 10 antar familje, mos i hyjnë hak që të rrinë në errësirë, se do bëjnë mirë në shtëpinë e Zotit. Jo. Përpara ndriçoje shtëpinë, sepse me prit një mik është shpërblim prej Zotit njësoj si në xhami. Me prit shumë miq po ashtu. Përpara ta kesh një dritë, ndoshta kanili para disa 10 vjeçarës, sot kesh drejtimin apo çka duhet e domosdoshme, e pastaj mos mendo ta shtoj në shtëpi, ta ndërroj diçka që nuk do të zbes detaje sepse nuk do të marr kohën, por vërtet që kam shumë mall që ndaj me zemrat dhe shpirtat tuaj, ato që ju e keni faktikisht por nuk e thoni apo nuk keni mundësi ta thoni. Pra, mos me kriju në shtëpi më tepër se sa duhet. Në qoftë se ka marrë diçka 3 vjet, mos shpenzo nga pasuria dhe nga pjesa jote për të marrë vitin tjetër të re. Sepse syri njeriu, a dini kur ngopet? Sigurisht edhe unë nuk do e di apo mos e lexoj diku, ose më saktë, po mos thuhej prej një profeti që është më i madh se gjithë profetit. Syri i njeriu nuk thot dora, nuk thot vale apo barku, pra nga ushqimi. Po syri i njeriu ngopet, plotësohet ose mjaftohet vetëm kur të shoh mbi vete dheu. Që do të thotë vetëm kur të jetë në to. Në të kundër, syri jashtë i njeriu përfshi dhe profetët. Edhe profetët nuk kanë qenë përjashtu, vetëm se kanë qenë sigurisht të mirë administru apo të qëndrueshëm. Pra kemi pas profet i cili ka qenë mbret Hazreti Sulejmani, paqe qoftë mbi to, por ka qenë të kontrolluar. Pasuria që u duhej e manin për familjen, pjesa tjetër i takon, filloje pastaj. Te xhamia, te fqinji, te komshiu. Nuk është komshiu ose nuk është besimtar ai, në qoftë se komshiu që është një apo dhe më larg, ka hallin apo derdin e bukës së përditshme.
Dikushi, apo unë, ma shembull vetëm, mund të bini mendimin, po pse krahët e mi do mbajnë ato apo ato? Jo, vëllezër, jo. Jo, se nëse themi kështu, tobe hasha i bin hasha Kurani. Kurani e thot, ka në pasurit tuja, tona, ata cilët e kanë mjaftueshme, ka një hak sa do i vogël për të varfrit. A mendoni sot se edhe në Shqipëri, unë nuk po shkoj më larg se aty është më të merr. Ajo varfri apo ajo skamje, ose më sakt, ajo lemeri që njerëzit e shohin fëmijën e vet duke vdekur. Nga buka, jo nga nuk di çfarë asortimente tjera. Për bukë diku, nga syri që nuk ngopet i imi apo i gjithëve ne, dhe jo nga ajo që ata duan shumë. Prandaj vëllezër, cili do prej nesh, në këtë ditë dhe çdo ditë, spari shërbimin dhe përkushtimin për njerëzit tonë të afërt. Zdyti, pasuria me karar. Pasuria me karar. Momentin kur është më tepër se sa duhet, sigurisht të ndajmë për tjerët. Fshehorëzi, haptazi. Sikur se thash, për xhamin, për rrugën, për ujin, për të mbyllur borxhin dikujt. Unë kam një shembull të shkëlqyer dhe do ta ndaj me ju pa emër dhe mbiemër. Këtu ndoshta fillon një traditë, mund ta quaj kështu, po faktikisht traditë prej kohës pejgamberit, që kanë shkuar njerëz këtu në këtë fshatin kaq të vogël. Dhe besoj që do vazhdoj këtë drejt. Kanë shkuar njerëz gjatë Ramazanit dhe ka shkuar tek zotëria, filoni ka një borxh, po. Sa ka? Ka 50.000 lekë vjetra apo 10.000 apo 5.000. Sa ka pas mundësi, ka thonë veri një vizë për filonin apo filonin. Është agjërim mbi agjërim. Agjërim mbi agjërim. Nuk e mundësi të lash borxhet e dikujt. Shko lesoja borxhin atje që ka një vit. Ndoshta i ka për bukë. Kryesisht për bukë. Shko lesoje. Se dja lesojnë djalit tonë që mund ta kesh aty ku lind dile apo ku perëndon në Australi. Dja lesojnë ai i cili është mbi gjithë ne, ka qenë para nesh, është me ne dhe do jetë dhe pas nesh. E kam fjalën për malli Zot Xhelel Xhelali u xhetë shan. Ndaj vëllezërit e rrugë. Sigurisht që as koha nuk mjafton, as unë nuk kam drejt që të marr minutat e shtrejta dhe të shejta të cili do prej ju që do ndaj me familjen duke bërë bajram, mbahet zemra më dhe mirë, që nuk kemi marrë parasysh as moshën, as friksimet e panevojshme në këtë Shqipërinë tonë, sidomos në javën e fundit, për mos frekuentuar xhami, për mos me ardhur moshë vjetër xhami, për me marrë se gjatë me vete, se tobe asha xhamia. Xhamiat në këtë vend dhe në çdo vend, nëse mahen nga besimtar, janë vendet më të sigurta, në kohë paqe po se po, por dhe në kohë lufte. E ka treguar edhe Kosova, tregon edhe vende tjera. Ndërsa unë sot, në shembull e gjithë ju, kam marrë se gjatë me vete, rahmeti pas shpirtit gjithë, se gjatën e gjitha të gjyshit, ndoshta 70 vjeçare, vetëm në respekt ose në kujtesë të asaj që ai ka shkuar në tokë, mesin pas gjurma, siç keni lënë ju dhe po nini në xhami, se gjatën që ka përdor, se ta kanë që mund të ketë dhënë, në një pajtim që ka bërë diku, apo që boni ju, apo keni dëshirë të boni, apo tjera në radhë, që janë të dobishme për gjithë. Jo pa qëllim, edhe imami në rrugë përmendi dhe një, dhe me këtë do ta mbyll, përmendi një rast konkret të një investimi publik të përbashkët në shërbim të popullit. Ka një citim: ai që i shërben popullit, i ka shërbyer dhe Zotit. Populli i shërbim ndaj popullit është kjo xhami, që është kryer tash, do të mbajtë duhet, ndoshta një rrugë, apo dhe ajo ku ka mbajt jetë njerëzish. Sot duket si dal kohët nuk janë më të lehta to që po vjen se sa ato që kemi lënë. Ne nuk kemi as parashikues, as dobasha. Kohët që po vjen nuk janë më të lehta se sa ato që po lënë. Ndaj t'i dalim Zot, qoftë besimit, qoftë xhamis, qoftë njëri tjetrit, qoftë fshatit, qoftë qytetit, qoftë popullit ton, qoftë lidhje me
gjaku njëri tjetrin, qoftë pa lidhje gjaku, sepse në fund jemi robër dhe jemi vetëm në një ombrellë, në ombrellën e Zotit. Dhe po desh ai me na ndihmu, na ndihmon. Nëse na ruan ai një herë, nëse ruhemi një herë, na ruan ai 100 herë, na mbron atje ku nuk mendojmë se do të mbrohemi, na shpëton nga çdo kurth dhe i tri që mund vi. Qoftë si rasti i kësaj smundjes apo pandemisë apo çka do qoftë, masat dhe shpresat e çdo besimtari janë tek Zoti, duke bërë dhe para përgatitjet që i takojnë kësaj bote. Pra vëllezër musliman, për cilin do prej jush, dhe ju nëndë dhe botën e spektura, për cilin do prej jush, keni ardhur këtu sot jo vetëm vetë, keni ardhur për hir të Zotit, po keni ardhur dhe në emër të gjithë atyre që kanë shkuar ka ndërru jetë, keni ardhur dhe në emër të atyre që keni ardhur në shtëpia, keni ardhur dhe në emër të besimit tuaj, keni ardhur dhe në emër të fesë që përfaqësojnë, keni ardhur për të çu baron në shtëpia të kthehi, inshallah për shumë moti, gëzuar nga Zoti bajrami i madh, mirë më mirë do Zoti, na i bashkohet dhe na i përktot me dashuri dhe me respekt, me mirënjohje dhe mirëkuptim, me vllaznim zemrat tona, punët tona, shpresat tona, synimet tona dhe sigurisht na fal gabimet, na fal rëshqitjet, na fal harresat tona. To jo lutje pejgamberanësh. Pra pejgamberi ka drejtuar për veten e popullit të tyre, na i fal harresat, na i fal gabimet dhe na bën për atyre të cilëve ti ke pranuar, ti ke shpërbly, ti ke ndihmu, ti ke rujt dhe ti u ke dhënë brez pas brezi trashëgimtar të cilët kujtojnë njëri tjetrin. وتكبر الله تكبيرا كبر الله تكبيرا الله أكبر الله أكبر وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل كبر الله تكبيرا